që dëgjo, unë e kuptoj shumë mirë. Unë e kuptoj shumë mirë, por unë e kuptoj shumë mirë, po. Nuk kanë lidhje personale, as politikës të bëj. Unë po bëj politikë për veten time. Jo, unë jo, si të... Oj, unë s'po keq kuptohem fare. Unë po bëj politikë. Ti kujton se politika është fjalë e keqe. Politikë po bëjmë patjetër. Po. Me sa kuptoj, nuk të vin informacion. Po nga e kupton ti këtë? Po vjen informacione të sakta, do të thoj ju keni të drejtë ke fjalën e parë. Nga e kupton ti këtë? Po çfarë? Po çfarë thash unë që s'ke të drejtë ti? Ti s'ke folur akoma? Shiko se shiko, unë e kam Punoj 8 deri në 10 hektar tokë. Herë 2 bëj 20 hektar. Dhe jemi shtresa më e pambrojtur. Po për çfarë? Për çfarë? Për çfarë? I tha ministri financave për mblodhën për fushat politike. Na mbro se po hyn mall nga jashtë. Kjo nuk ekziston. Jo. Jo. Ju doni ta bëni monopol. Të lutem, dëgjo, të lutem. Unë kam respekt. Të lutem, shiko, dëgjo, jo, ti do, Kryetari e di shumë mirë e kuptoj, tani, që ne marrim mallin. Shiko, unë kam një problem, dëgjo, o miku im, unë kam një problem shumë të madh. Mua njeri nuk më imponohet dot me forcë. Kështu që me zor ti nuk imponohesh mbi të tjerët që ta marrësh fjalën se do ti, që të flasësh se do ti, jo. Edhe një herë tjetër. Jemi këtu, ulu. Jemi këtu për ulu. Ua. Sepse ka radhë dhe ka edukat. Nuk merret fjala me zor. Dakor? Ka një rend, edhe një herë tjetër, ka një rend fjalësh, edhe një herë tjetër, janë 500 veta këtu. Sikur të 500 vet, edhe një herë, sikur të 500 veta këtu të çoheshin në të njëjtën kohë dhe të imponoheshin siç do të imponohesh ti, këtu bëhej një lemeri. Kështu që edhe një herë tjetër, të lutem se po e tepron. Kur të të vi radha për të folur, do flasësh, do të dëgjojnë. Unë nuk rri dot për arsyet që thash, jo se dua të iki mos dëgjoj ty, por ajo që the është komplet e pamundur dhe absurde, që ta dish. Nuk ekziston, një sekond, më dëgjoj mua tani, lëri informacionet. Nuk ekziston në një ekonomi të hapur mbyllja e kufive të produkteve se do ti. E kuptove? Edhe një herë tjetër, që ta kuptosh, edhe përpara se sa të marrësh përsipër që të akuzosh pastaj se ky kështu, ky ashtu, mundohu të kuptosh një herë çfarë thot tjetri, çfarë të kanë thënë, se ta kanë thënë edhe më parë. Edhe një herë tjetër, edhe një herë tjetër, nuk ekziston, e kemi ndarë këtë punë, që kur kemi dalë në 90-ën dhe kemi thënë liri, demokraci, e kemi ndarë këtë muhabet. Në atë kohën tjetër, po, atje ishte ndryshe. Kufit, edhe një herë tjetër, mos më ndërprit. Edhe një herë tjetër, mos më ndërprit. Kështu si të them unë. Sepse edhe mos ma përmend naftën fare, sepse ta tha ministri se sa vëm ne në dispozicion për të kompensuar prodhuesit për naftën. Dhe edhe aty ne duhet korrigjojmë veten, sepse një pjesë e atyre që marrin naftën si prodhues nuk e përdorin për prodhimin. Kështu që haroe mbylljen e kufive. Kufit nuk mbyllen. Dhe nuk ndodh kjo, nuk ekziston kjo. Këto janë gjëra që nuk bëhen në asnjë vend që është vend i hapur, demokratik dhe për më tepër në kushtet e, e Shqipërisë që është në rrugën për t'u anëtarësuar në Bashkimin Evropian. Do të dish si bëhet me kufijtë e hapur, mëso nga më të mirët që janë këtu. Nuk kërkojnë nuk kërkojnë të mbyllin kufijtë, përkundrazi, kërkojnë mbështetje për tjera gjëra, po jo të mbyllin kufijtë. Mbyll kufijtë që të shesësh ti prodhimin, pastaj të hapim kufijtë që të vi prodhimi që ti mos konkurrohesh, nuk ekziston kjo. Më vjen shumë keq. Më vjen shumë keq miku im. Kështu që kështu që e e lëm këtë, e lëri këto, lëri këto. Fokusohu tek pse dhe si e bëjnë suksesin bashkë fshatarët e tu që janë këtu ose nëpër vendet në zona tjera të Shqipërisë që as nuk i kanë fare këto këto halle që ke ti, po që kërkojnë gjëra të tjera për t'u rritur. Po deshe të mbështetesh dhe të rritesh. Po deshe të hedhësh fajin te ky, te ai, te ai, hidhe, në qoftë se kjo të bën të ndihesh më mirë, s'ka problem. Dakord? Dakord. Edhe një herë tjetër, them që mos ta zgjasim këtë muhabet. Them unë, se është muhabet kot ky tani. Të mbyllim kufijtë ne, që të shesësh ti mallin. Kjo nuk ekziston. Fare. Edhe politikën, ç'kemi me politikën? Ça, pse e sjell muhabetin nga politika sa herë? Ça kemi me politikën? S'pëlqen politika ty, mua më pëlqen shumë. Okej. Ju falenderoj shumë edhe do vazhdoni diskutimin me ministrin.